Choo. Në përputhen si çdo ditë këtu në Top Channel. Faleminderit që jeni me ne. Shpresoj të jeni kaluar një fundjavë të bukur dhe të jeni gati për të vazhduar të gjithë javën me ne dhe pastaj mund ta diskutoni me njëri tjetrin në kafet tuaja, edhe në mbledhjet para dhe pas programit, sepse kam dëgjuar që e bëni shumë këtë gjë. Ndërkohë që ju shijoni përputhen, unë në fakt jam në një pozitë vështirë, sepse ndjej që konkurrentët tu më të kanë marrë për të mirë qenë. Sapo kam ardhur në studio, janë përballur me çunat që kanë filluar të japin gojës pak më shumë. Nuk e di, a dukem dhe unë si konkurrente? Dukem si konkurrente? Ha? Ama dukem si konkurrente. Deri diku, deri diku. Se jo. Nuk po, nuk po ju pyet në ëndra tuaja, po ju pyet a duket vërtet. Apo duhet ulem apo? Fillon Vedati, Megi skandal flokët, skandal. Vedati. Shko fishiut. Vedat, stop. Okej? Okay? Ti mund të jesh berber, ti nuk je parukier. Okej. Okay? Parukier jam unë. Okej, okay, lëre këtë. Mos u merr me flokët e mia. Pastaj jep Ledio, Megi do ta vëshre, besoj ndryshimin tim se nuk më the asgjë. Ledio sot ka ardhur si stek bilardoje. Një stek, çok, çok. Ledio, nuk po të pyes pse e ke bërë, nuk dua të di asë njërë, po pas e shikojmë në vazhdimësi. Mendova të duke më seksi këshu, Megi, pra ndaja. Okej, okay, me gjithë të s'ka që në gocat në takim. O gocat, shmë interesant për Ledio, këshu që? Se kemi gocja javë pa panas zjedhur, këshu që? E po shiko, Redi ka X6-ën, po Ledio është shërofte. Si që ta një dajt me së dyve, lufta. Do t'i një gjyre, do t'i me kutë, të jo. Ah, Redi, direkt u karikove, një frit njero, pur. Pas të është au Redi si gjithmonë shumë në cimatar me komendet e veta, Megi sot i e bërë si Grace Kelly dhe këtë kompliment mund t'a pranoj. Me gjitha të ta një, djem nuk është më koha për ju dhe nuk e një mas një vëmëndje. Timen, vajza, jeni bërë si ju e sot. Të bukura. Gati për luft? Pa, pa. Do t'i shkatrojmë këta djemë? Këta energji dua. Leda? Përshëndetje, Megi, përshëndetje. Qa bërët e? Mirë, qa bërët. E ke parë programin këtë javë? E kam parë dhe... Me që më pyete, si do doja shumë që të falenderoja edhe të dërgoja një përqafim nga studio të gjithë njerëzve që më shkruajnë, po besoj që na shkruajnë. Mendoj që deri tani mos e marrim vetëm sysh, po bëjmë një sezon shumë të bukur që ka të gjitha ngjyra. Dhe besoj të kjo është fal jush, fal prurjeve të reja, fal baterisë të këtyre çunave dhe gocave, kështu që ju dërgojmë një përqafim shumë të madh nga shumë vërtet. Faleminderit që e the këtë, ndërkohë heqim edhe pak peshën e përgjegjësisë nga vetja, me qënë se shumë ndaloni së kapuri familjarët e mi, shoqërin time dhe ti thoni Megi, mbaje me hatër këtë, unë nuk e bëj këtë gjë, okej? Okay? Unë vetëm mund t'i bije, po unë me hatër në këtë studio nuk mbaj asë këndë. Dhe duke mbaruar këtë, kalojmë të Castro Zizo, që ka marrë fluturimin e parë nga New Yorku për të ardhur në studio. I pari nuk ishte mirë dita, mi ashtu, mirë më kishte munguar e gjithë kjo gjëja, dhe për të vazhduar atë të netës, të në vazhdin e komplimenteve, ku kam brenja 4 shtete dhe në tavolina biznesi dhe jo të vogla që ndalonin ata biznesmenët dhe më nxirrnin gati një listë vogël nga gratë, nga gjithë rrethi garor që kishin në shtëpi për këshillat që unë duhet t'jepja ose komplimentet që duhet t'jepja në përputhen. Kështu që suksesi është shumë ndërkombëtar edhe. Okej. Super, ky është lajm shumë i mirë. Dërgoni tani do të vazhdojmë me programin që kemi përgatitur për ju, duke filluar menjëherë me një ngjarje që vijon nga java e kaluar. Patëm një përballje javën e kaluar mes Enisës dhe Harrisonit, ku ju kam të dyve, okay. Duket se marrëdhënia e tyre është krisur gati-gati në përfundim. Ishte Harrisoni ai që na dha përshtypjen se nuk donte ta vazhdonte më këtë marrëdhënie, madje ishte shumë i ftohtë në komunikim me Enisën, gjë që ka vazhduar gati 2 javët e fundit. Nuk e dim se si do të shkojë, megjithatë do ta diskutojmë edhe një herë për gjithë pikpyetjet, meqense javën e kaluar nuk patëm mundësinë të shkonim deri në fund këtij dueli. Ajo që do të bëjmë tani është ndjekim një insert me gjithçka që ka ndodhur mes Enisës dhe Harrisonit, do të rikthehemi në studio për ta diskutuar. Më kam bëtë të pengë dhe diçka tjetër. E që është për tacin mi madhë në rozullin të kësot. Edhe unë kërkova në djesë se e tash në kontekst shakaje. Dhe kështë ti këtë. Do të dirë së të kam unë? Jo, nuk dua. A keme minus? Shumë jo. Në të me atë që bërë? Shumë jo. Se nuk kërkove asë falje e zi. Të kërkova falje. Kur kërkove falje? Kur të kërkova falje? Kur të kërkova falje? Kur të kërkova falje?
Kur ta kërkova unë që ta thojë. Për çfarë? Për pjesën e komentit me Eugenin. Po pra do të kërkoj falje fare. S'kërkon falje fare? Jo. Je sigur? 1000%. Kërkoj falje për pjesën e... Gja minimale që duhet të bëshme pak. Të dashë për tasë, gjërat tjera nuk kërkoj falje fare dhe se bëjtë shumë në hitë. Jo të regove, a që pa fëtyrë dhe dytë, se edhe kur dole i vetë ati prapë në mrapa. Mua, këtë është intime s'ma të regove. Ka të regove që kemi e të. Jo pra. Si shtë regove ti, që më thua mua, dembeli mi ma në gjithë ruzu në të kësot, dhe se ke i dem fare. Të lëzë e kalë ti poshtë, ti hodha onë. Nuk është ko, nuk isha të karuar akoma për ty, e kam drejtën që dalë me tjetër. Po dimë i vazhdo, kusht të kandaluar? Nuk ishte përse të shkone situata dirja aty. Ndërko ti hodhe poshtë zdoj gjësë, zdoj hape ka marrë unë, se ke marrë ti. Tani, Neda të lutë e mos njeri u që kanë qenë dhe për jamu në gabim. Në të dojnë programi janë nga truar role, meshkut janë për femra dhe femra për bëjnë meshkut. Qo së të dojnë një duhet tekst për të largua nga Enisa e bërë në mënyrë shumë shëmtuar. Po, kështu dita bëjmë. Pas kam qenë edhe unë shumë aktive, Erison. A ishte kjo një shkëputje për Enisës? Po le të themi po. Është e ndjen që është iniciativa jote, pra ti e doje këtë shkëputje? Jo se e doja, po me ngjarjet që ndodhen së fundmi, po mirë. Mendoj se është më kaq i paka për kaq i paka përcyeshëm ishte për ty komentin që Enisa i la Jurgenit në Instagram, apo në këtë pikë ky ishte thjesht justifikim që ti ta përfundoje këtë marrëdhënie, sepse ti e ke thënë dhe më parë që shkëputja ishte e nxituar. Si rrodhën ngjarjet? Unë në këtë konkluzion dal. Më tonë me i femër të tilë. Po pëse duhet të tilë të farë? Po të kishtë kërkuar ndjes, të kërkuar në djesë e njësa të premë? Asë një dhe ndjesë, po të tilë të farë? Të farë është e tilë? A mbaroj fjallën, e ke bezdi? Jo, më se mua përgjishë këtu të farë është e tilë? E njësa, do të ke farë femër e tilë jam unë? Për shatë të këtë përgjishë? Qa jam unë për të? Ti e 10 fytyrshë. Po më mirë 10 fytyrshë se sa e pa fytyrë. Ose më mirë ndaj atë se një herë e pa fytyrë, tani jam 10 fytyrshë. Ndaj mendjen me njëra tjetër ato. Jo, ndaj mendjen ti, Erison. Po mjaft më bën. Erison, nëse Enisa do të kishte kërkuar falje të premte, do ishim duke diskutuar këtë tani? Po, unë e thash në radhën e parë që do kishin ndryshuar gjërat. Unë nuk kërkoj falje për asgjë, unë faljen e kërkova para dy javë, nuk e morë në konsiderat. S'kërkoj falje, vazhdo, mos o merë fare. Se për mua, s'ke, për mua si e mashkull, je pas edër, pa ego, pa burëri. Unë ka të regoj i që qime të, jo mos jam, po. Dhe falenderoj Zotin që dole nga jeta i më mirë tani se sa më vërë. Falenderoj unë, ti duhet të kesh përndesh, që duhet të kesh përndesh, që të ndë një unë edhe i shumë, po. Erison, a kishe dyshime edhe para këti komenti lidhur me Enisën dhe kjo i dha vullën për ty që ishe në marrëdhënien e kapuar? Nuk kisha asnjë dyshim, s'kisha fare dyshime. Dërsa dilja me atë kisha fokusin vetëm atje, asnjë lloj dyshimi s'kisha. Në tonë, basa asaj, fillon me zesh. Se disi ishin në megi që në fillim fare, sepse do me thënë, për të vazhdoar pak në ato frymën amerikane që gjërat ai kanë shumë pragmatiste, po jo, edhe jo pa shumë zgjatime. Të dy marrëdhënia e të dyve, që në fillimet e saj gjante sikur këta ishin në mesin e një martese të dështuar. Do më thëmë, filloj marrëdhënia sikur ishte një fundi një martese të dështuar. Edhe kjo debati që erdi tani këshu në gjantë, si një rikuperimi dy njerëzve post martese që prapi se kryqur dhe erdi. Se duke lodhur si marrëdhënia? Që në fillim ishte, da hajde hym dy njerëz të drobitur, ishte gati si për force gjithë gjëja dhe sigur ishte të shkonte në këtë. Në këtë përfundim. Okej, atëherë duke mos vendosur pikën në fund të kësaj fjalie, dua unë vërtet besoj dhe dua të shpresoj, duke qenë se puthja e Enisa Erison ka qenë puthja e parë që ne kemi patur në këtë program, dhe unë personalisht jam emocionuar shumë. Është gjithmonë bukur kur shikon dy njerëz që kanë që ndajnë ndjenja dhe situata shumë të këndshme me njëri tjetrin dhe ne prandaj jemi këtu, prandaj unë nuk dua ta pranoj dhe refuzoj të besoj që mes të dyve ka një krizë të pakalueshme. Për këtë arsye, unë dua që të dy sot të mos u vendos në një përballje, por në një takim sqarues. Prandaj do të kërkoja që të shkoni bashkë te këndi i takimit 4 minutë, dhe qoftë kjo edhe hera e fundit që ju të dy të sqaroni një herë mirë atë që ka ndodhur me marrëdhënien tuaj, sepse ne meritojmë të dinë dhe publiku meriton të di përderisa ju ka ndjekur. Së di, çfarë mund të kemi për të sqaruar? Nuk, Erison. Hajde. Mua mos më thuaj asgjë, do ja thuash Enisës atje. Po në rregull.
Vazhdo ka gjë për të thënë. Kam mjaft për të thënë. Jepi. Po konsideron pa fytyrë ti. Ty. Mua. Po. Ai di që ti pa fytyrë mes gjithë këtyre rrethanave, si jam unë. Je ti. Je ti. Ti je mos më njohës, je i pa fytyrë. Ma shpjegoj. Ke shkel çdo gjë me këmbë dhe brava, të paktën tregova atë fytyrën e vërtet. Do me thënë, ke qënë një thëngjith imbuluar. Po mi shpjego, pra po i thua, mi shpjego. Mi shpjego, do t'i shpjegoj, do t'i marrë gjitha nga aja. Gjitha nga aja, Meri. Në momentin ku ajo, egoja jo të burorore dhe sedra jo të burorore, u shkel më kam, se të trajtuam fix si një pler, isha unë ajo si që... Kush më trajtoj si pler? Të zgjodha ty. Më trajtuam mua, po trajtuam ty që s'ta varë dhe njëri, o njësa. Të trajtuam ty. Të duhet a kesh për ndër, duhet a kesh për ndër që ta varë unë ty, o njësa. Të duhet a kesh për ndër, duhet të bëtë qefi. Po, lera më tregot i mua, me shpët si puna jote i shkel ti. Ti shushur ta varë, unës ta varë dhe njëri, o njësa, po lera, bol të shina tregon. Ato pun dhe shojmë, deri fund, si e ti a i që e përcakton. More vesh mora, thuaj. E përcaktoj që qkeme të. Qa përcaktoj që qkeme të. Ato që i e ti, ato që i e ti. Në pa fytyrë. Unë në pa fytyrë. Në pa fytyrë. Në lumt. Në lumt. Po ti jetë në shqy që e pranon. E pranon të pak. Ti jetë në dy fytyra, 3, 4, 5, kujeti. Po lera më më trego marve dy fytyra. Vashdo pa ashtu je. Ashtu je. Pak të nëzore fytyrën të në të vërtet. A shu? Po, e nëzore. Po ti ke nëzirë me ko. Po mirë. Edhe? Ti ke nëzirë me ko. Qa nëzora? Po të zore nisën e vërtet që jeti. Pse, qa jam unë? Qa e ti? Ha, qa e mu? Ta them prapu që e pa fëtyr, ta them 20-er, 100-er, 500-er. Gudzo dhe i herë të vetë, me? Po ta them prapu, ne pëton, jo gudzo. Thuaje prapë, po ta them o 700-er ta them. Thuaje. Duke ta thën jem. Thuaje. Duke ta thën jem. Thuaje. Po duke ta thën jem, se s'ka frimë, mu afro mu, më bërë mu asikur. Thuaje prapë. O e nisa, meri këto... Ore, thuaje prapë, po të them. Meri këto vrejnë e zëni me mua e kësho, to se nuk të shkojnë, me kejke bërë, të shkojnë me kejke bërë, jo me mua. Ore, thuaje prapë. O e nisa, lere ta qimë më, mos më ndo të më zhesh anë vetë, nuk më zhjerë do. Nuk më zhjerë do të anë vetë, thuaje prapë. Të trajtojnë si plerë. Një vërim i bie kjo. Po. Mirë. Kshu je mësuar ti? Se mësuar unë, mësuar ti të trajtohesh si plerë, jo mua. Kshu je mësuar ti të trajtohesh si plerë? More vesh. Kish përder që ti nuk ke përballë mua tani. More vesh, kshu je mësuar ti të trajtohesh si plerë? Kshu duhet të ta bëjnë ti? Kshu duhet të ta bëjnë ti si çfarë bëron ti? Kshu duhet të ta bëjnë ti si çfarë bëron ti? Nëse mua do të më trajtosh si plerë, ti di që je plerë pse? More vesh thuaj. Ti di që je plerë pse? Që marr me mua. More vesh thuaj. I bie që e plerë pasaj që e marrë me mua. I bie që e plerë ti që e marrë me mua. Plera jetim të mesit, mos isha unë dërjet ajo karriga. Po lere, më mirë ati e në karriga se sa me ty. Po, nisa, po lere, ta që të kujtuam të fjallë ty. E, ri ushtë nga lodhe nga vesh. Lodhe nga veshët, e? Je shumë e lodhshme. Unë e lodhshme? Je shumë e lodhshme, se mora vesh, se ta që i përqa. Ti bie në kontradit me fjallët e tua. Se? Nëse puthja do ishte herët për ty, apo ku di unë s'ta përcaktoj. Pse vazhdove takim? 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 Kod, për shef. Kod, për të qitur për shef. Ti? Ti? Po, lere më për shef. Ti, po. Ti, po. Ulu ati, o e një mas mua, afro mua. Po, lere ulu ati. Ti me mua zbëndot. Mora vesh mora ati, se do biesh, po. Se të shkel më kam. Do biesh, se ke shkel, po. Unë jam arve zema që të shkel më kam. Po, unë të shkel më kam. Po, bëja prove të shikosh, se mos të shkel unë të jo ti mua. Unë të shkel më kam. Ty dhe atë burërin të ndë, burërin, se vë burësje. Burërin të pak në kam, po ti s'ke asgjë. Burërin të ndë. Po, lere më tregon ti mua të ashtë. Burërin të ndë, se s'ke asgjë në fytyrë. Nuk të shikoj do të asë në fytyrë. Dhe të të vitë turë. Mos mua thrashu, se s'te shikoj. Ikara. Më mirë dalë fare. Je femër për zotin, se ti që e mashkull, dija unë që atë bëje. Je femër për zotin e madhë. Je femër, po s'ta haroj këte. Në preke me dorë, dhe nga udë do të anëzirë. Elisa, kjo është e papranueshme. Nga udë do të anëzirë, nuk e di, lejohet kjo apo jo. Gjithësësi, këtu do jemi, deri në fund. Mba e mëndë të që bërë. Lutë zotin që si e mashkull, se dija unë që atë bëje. Për zotin, të zbërtheja në dhëmë direkt. Po, të ullo, ullo. Po lërë të mprek shti mua me dorë, po s'ka shanse në botëm. S'ka lindur a ingjeri të mprek i mua me dorë. Unë të prek, po. Po e nisa. Unë të prek. Unë jam aq burë sa të mbaj i vetën, jo si ty, që si e, s'dija as qaj e. Unë të prek. As femër s'mund t'i shuesht. Unë të prek, ti s'ti se mashkull. Unë të prek, është e ullët, e pëton. Ti e ullët i edhe vetë. Seu. Ti e femër e ullët, se se e gjithë tjetër. Ti e super i ullët i mashkull. Po lërëm të regon ti mua, po. Rimë bajë vëndin aty e të bëjti. Pak të regove fëtyrën në tëndet vërtet. Të thash dhe njerë, lutë zotin që je mashkull, që je femër. Nëse si mashkull duke shtipër. O, zotin madhë. E pëton, si mashkull duke. Nëse unë duke si mashkull, pak më kam më shumë.
Bolte, të shikoj dhe të shpifë, ma barë, të shikoj dhe. Ti ke... Je shumë e shpifë. Më të gjoni tani se do flasë pak. Je shumë e shpifë dhe me këtë që bërë, nuk e di, lejohet kjo të prekit me dorë njëri këtu. Lejohet njëri të prekit me dorë, që është kjo dhe? Ja më flasë, e kuptua. Po që është kjo? Ua, na, pra në kuptoj, e nisa më të gjo. Si të mprekti mua jo me dorë, më shikojnë 700 vetë ato. Unë e kuptoj shumë mirë që këj program është pasqyre realiteti, dhe unë e di shumë mirë. Kam të mprekti mua me dorë ajo. Rejë, so po flasë luta, me kuptoj, e di që është e rëndë, e di. Se di si po mbaj vetën tash për zot, vetëm ti ishte mashkull, po di ançai bëj. Lutem që të kuptoj dhe di që është e rënd. Enisa, është e paprecedent, dhe fjalori i përdorur dhe kjo dhunë e ushtruar ndaj Harrisonit në këtë rast. Jan gjëra që nuk mund t'i pranojmë në këtë program. Sa e vështirë është kjo që ta kuptoni, që të kemi një komunikim qytetar me njëri tjetrin. Po femra tulet pranohet tu. Emocionet vërteta. Tulet një femër pranohet tu apo po? Po di emocione valla. Apo na u prek ajo me Harrison Princess. Çfarë ka bërë ja për shtyrë emocione, kemi bërë gabim edhe më. Ne ta, dua të ju lutem përpara se të vazhdoj me ju të dy, po ju jap pak kohë që të qetësohemi, ndërkohë do të presim në vazhdimsi për takimin tuaj sqarues, ne ta lutem të rregoj pak çfarë ndodhi dhe pse ishte ky reagim kaq agresiv nga ana e Enisës. Po, kjo pasqyron, unë mendoj që pasqyron atë që është Enisa, sepse nuk mendoj që asgjë e madhe në këtë botë mund të të bëjë ty të shkosh në pikën që ta prekësh djalin me dorë. Dhe sigurisht që kjo është një sjellje totalisht e papranueshme dhe dy njerëz që para 3 javësh kanë prekur buzët me njëri tjetrin, sot arrin pikën që e thon njëri tjetrit pler si e burr, je mashkull dhe edhe preket me dorë. Ishte një gjë që ishte çështje momenti. Unë e prita dhe shpresoja shumë që nisi në moment të kthjelloheshe dhe të kuptonte që nuk është normale të ndodhë kjo gjë. Nuk ka rëndësi fare, e keni dashur ju, e keni pëlqyer apo jo njëri tjetrin. Dhe ti, Harrison, unë e kuptoj që je ke të drejtë edhe të irritohe, sepse askush në këtë botë nuk ka të drejtë të preki me dorë, në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute. Nuk është mirë dhe fjalitë që thejtë se ti ishte maskull të regulloja, unë nuk është dhuna ose pa pranushme në shtatë në reformë. Edhe aq, u bajta amin. Ke të drejtë mërë, se është cënim integriteti, digniteti, figure, fizike, çdo lloj gjëje. Por është bagazhi asaj, ajo tregon veten. Ton Shqipëri ju jeni mësuar gjithë që vetëm figura maskullore nuk duhet të ulet, ndërsa mashkulli ka të drejtë ta uli figurën femërore. Ne ti bravo Nela, ke të drejtë të rrëfove të ti, atë deri ton dhe si femër. Ka zero nuk ke drejtë kaq që isha edhe për ty. Dhe çdo gjë, jo vetëm ajo ato, të gjithë ti vetë njerëz që bëre dhe që ju i bën në mënyrë ndërsia. Do zemri tim gojse, bën pis. Miki, po s'më qasë fare për mund të bëj, mund të shmos fol më. E tashmja reflekton të gjithë dhe eksperiencën, informacionin që ne kemi nga e shkuara. Enisa ka një pasqyrë sot, e vura re ose e vërtetova ose një pasqyrë nga një kujtim gati të dhunshëm, ka ngelur në një frizë kohor, ndoshta nga një marrëdhënie e shkuar dhe ajo gati bëhet si lupë edhe në marrëdhënie që tenton të krijojë, në të gjithë mënyrën se si rrodhi kam përshtypjen që ajo me ndjenja dhe e plagosura është kjo vajzë dhe prandaj edhe ajo reagoi në atë mënyrë te jetë shumëtuar dhe bastarde. Nisa jo për të kryzuar, por te jetë monstruoze, do të preket, do të thënë, është fundi, nuk ishte motivacion të preket një burr. Enisa, një qindë njërzore që si ka burra apo grua, është njëri, nuk preket. Dersa për ju është njërzore që të preket një femër me fjallë? Jo, absolutisht. Qfar të lëndoj? Enisa, qfar të lëndoj? Do me thënë, gjdoj kjo që duhet bërë, Enisa, qfar të lëndoj? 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 Po lera se nga ka apur barkun duke qarë, po lera. Dhe me tha, nuk tu kuptova që për ju është normale të preket një femër, ndërsa mashkulli nuk duhet preket në asnjë dhe mënyrë sa po bë. Enisa, qfar të lëndoj? Jemi me shkujneve. A mbeti duke u lëndorë. Unë falenderoj të dotin që të gjë shkoj deri këtu dhe nuk u zjatë më shumë. Do të falenderoj unë, jo ti. Po si deri këtu, se s'po e kuptoj, çfarë do të thotë, që ti do kisha agravuar më shumë do të pjesë te do të bëni karrige, do të bëni. Nuk e dash në atë kontekst, Castro. Që deri këtu njofta atë person dhe nuk vazhdovi gjëja më tepër. Po ti kshu e mbyll gjithë marrëdhënien me shpullën në fund? Jo, po ai për diçka më të vogël hoqi dorë, po sikur ndodhte ndonjë gjë më e madhe. Pse nuk dua diçka më e madhe? Enisa, kur janë marrëdhënie nuk ndodhin gjë më e madhe. Kupton? Kur janë marrëdhënie nuk ka pse ndodhin gjëra të mëdha. Enisa,
Nuk kam ndonjë marrëdhënie, ka zënka, ka debate, ka keq kuptime, ka gjithçka. Është bërë pak filmi e nisës, ky që ndodh, thot fjalën në fundit, bën gjën në fundit e pastaj çan edhe ne ndjejmë gjithë dhimbjen. Jo, më jo. Jo, më jo, se o kam qenë një njerëz që e kam empatizuar për çdo gjë që ka bër. Po s'mund ta prekësh tjetrin me dorë të qasha aty dhe ne gjithë tani të trajtojmë traumat e shkruar tani. Nuk kam nevojën të trajtojmë. Të gjithë kemi traumat tona, po vini të çritemi. Edhe si jemi me traumat të shkuara, si është dua të ndihmë. Ne do të shkojmë. Çfarë do lloj ngjarje që ndodh në studio deri në fund, qoftë drejt apo e gabuar kjo, është detyra që ne kemi ndaj jush, dhe që njerëzit ta kuptojnë më mirë pse gjërat shkojnë në mënyrën që shkojnë. Enisa, unë ndjeve keq, sepse ndjeve që Harrisoni të la, ndërkohë që ti kishe marrë iniciativë për këtë djalë, unë ndjeve keq sepse ai të ofendoi dhe të foli të drejtuar me fjalë të bashkë me Megi. Të gjitha bashkë. Pse kod që dalim bukur para publikut, duhet bëjmë jo po Harrisoni, jo po Enisa, po ti ishte kjo jashtë. Nëse një mashkull do vepron të shumë i fermë. Ti ke goj, fol me goj, jo me duhet. A kishe, Oneda, ke goj, fol me goj, një zonja të kapsh me goj. Je zonja, fol me goj, jo të kapsh me dorë. Maso dhe këtu në majtë hundës. Jo me dorë, Enisa, se vete në ullë, vete në zore kesh prapë. Enisa, në regull, oke. Enisa, me gjithë mënyrës ka që marrëdhënia jote me Harrisonin në këtë program, kishe fantazuar rreth një të ardhme me të, edhe në basë mënyra se si shkuajnë gjërat, të ndoje edhe më tepër? Po, deri diku po. Por që dhe njëherë falenderoj Zotin që deri këtu. I s'di qa dalu më dhe. Patën ty s'të dua. A mendon se dikush nga ju të dy ka gabuar në këtë marrëdhënie? Me këtë gjithë mund të gabojmë, njerëz jemi. Më thonë, edhe unë gaboj, edhe o gabon, po të ashtë të arritë të prekim e duar. Kuja shë gabimet të unë vetës? Kuja shë, po, në rrasën konkret. Së di, është gabimi vetëm është jam marrë me atë, së du t'isha marrë kaj shumë. I kësha dhe në kaj shumë me vetë. Flasë në marrëdhënje me Enisën. Ky është gabimi vetëm që kam bërë unë, që jam treguari sinqert. Ky është gabimi im, që shikoj të vetë, unë, gjithë jetër nuk shikoj. Që jam, kam qenë shumë i sinqert në atë. Më thonë, ky është gabimi vetëm. Sa më i sinqert të jesh, aq më keq. Enisa, çfarë mendon ti? Tash po njëri mendon. Cili është fajtori në këtë raport? Ai duhet të ishte i treguar i sinqert, dhe jo që ka qenë i sinqert. Enisa, pse duhet të ishte treguar i sinqert? Ku duhet të ishte treguar i sinqert Harrisoni? Atëherë, nëse le dhe mua. Ose ajo vetë se di. Më si ta shpjegoj? Mi tha të gjitha përballë që unë s'dal me ty pjesë e mëmësisë etj etj etj. Ai për dal bukur, qafë. Doli kundër Ledjos, kupton? Jo, mesotau. Dhe që nduke njësru nga kjo, për mua e gënjështar. Tani do me thëmë zorë atë Harrisonin tjetër. Po, sa më prekja të ashtë i për zotë. E njësat me ndonë që është faktor është dhe vajza jote? Jo, nuk po them të. Po them që ka Harrisonin ka përdorur mua dherë të. Qa thua me? Duke qarë nga reagimet që bëmë. Po këtë reagime meriton të qarë meriton. Pse përfundoi kështu kjo marrëdhënie? Krisja Parun mendoj që ka ardhur nga një fjali që ka thënë Enisa për punën e punës së Harrisonit dhe dembelizmit, dhe ai ka thënë publikisht se ai s'ka kapërdir dot. Po dha i tha që okay, po pra, këtu po them. Do punoj Enisa ndori, unë s'jam mora për të keq Harrisonit të fat. Ajo kundër përgjigjme atë. Që në fakt ka një lloj stepje se një vajzë bën pak të ndihet keq fakti që thotë se shikoj se mbas ajo puthja ishte e nxituar. Dhe Enisa sigurisht aty është ndjerë e padashur, e pakuptuar, e pavlerësuar për aktin që ka bërë, sepse ishte një akt trim Megi. Ajo u çua publikisht vajza që ka një fëmijë në shtëpi dhe që është thyen çdo tabu e puthi në studio në sy të gjithë Shqipërisë. Dhe sigurisht ka pritur më shumë. Ajo e ka thënë që ai nuk jep, ai nuk hapet, ai çdo hape bojun. Por nuk është kjo forma. Nuk është kjo forma për të sqaruar dhe për të kuptuar. Këta e kanë ndërtuar marrëdhënien vetëm duke kritikuar njëri tjetrin, jo për ta gjetur mënyrën për të qenë komplementar me njëri tjetrin. Dhe për ta arritur pastaj degradimi që bëhet këtu, që sigurisht nuk duhet dhuna, por nuk kalon Harrison as pa u gjykuar dhe pa u dënuar, nxitja që të bën tjetri për ta bërë atë akt. Se me qenë i bie që të gjithë dalim rrugëve, të shajmë të ofendojmë dynjan,
Dhe pas të themi, ja, mos më prekti mua me dorë. Nuk nisi ofendime, Donatas, se vetëm ka ofenduar. Mos më prekti mua me dorë, sepse nuk lejohet. Vetëm ka ofenduar. Më kupton që duhet të them, pra, ju respektuar të gjithën. Unë nuk mendoj si ka, që ju keni qenë të lodhur që në fillim. Unë mendoj si budallën, që është kjo muhabet. Është dashur, që punoni më shumë. Po vasho, këta dhe urtësia. Në regu, pra, në regu, pra, unë e donova ato dhe i qëndroj asaj. Po ju është dashur të punoni që në fillim shumë. Dhe mendoj që ardhja aty çunit të ri Jurgenit ka ndikuar të mërsi shumë te këta të dy. Ai ka gjetur të krisurat, gjërat ende të paformuara me gjin marrëdhënien e tyre, ka hyrë dhe e ka pushtuar dhe këta nuk e thonë, Nisa nuk e pranon, Harrisoni nuk e thot, po unë ashtu mua ashtu më duket, mua ashtu më vjen. Sepse nuk është rastësi që gjithçka nisi nga ai mesazhi në Instagram, nga ajo zemra në Instagram. Po mirë, nuk është edhe e thjeshtë për të përtypur ama, një djalë që të thotë ti je si burr, e ke parë fosën tënde. Ti thash tani, nuk mund të thash asnjë çun tjetër nuk do të ftojë në takim. Kto ja thash tani. Nuk e pa identifikuar në asnjë moment kur ofendojnë meshkujt nuk përtypen. Kur ofendojnë meshkujt nuk përtypen, ndërsa kur ofendojnë femra përtypen, atë duhet i kalojmë. Kur ofendojnë femra, do të thonë, mos kshu është e lehtë fare. Harrison, mirë, do më kthesh një përgjigje mua. A kanë ndikuar të tjerët në marrëdhënien tënde me Enisën? A ke patur komente jashtë apo në studio si nga? Si gjoj fare komente, bëj off të gjitha. Po çka ka ndodhur? Po këto gjëra kanë ndikuar, asgjë tjetër jo. Mirë, pak data më parë që familjarët të kanë thënë që janë nxituar për puthjen me Enisën. Unë do doja të isha shumë i sinqert, jo vetëm me mua, por në këtë rast edhe me Enisën, mbase për të mos ushqyer me shpresa të kota një marrëdhënie që nuk e ndërmend ta çosh. Po ja kam thënë që unë nxituam atë gjë, e bëri nga dikush tjetër. Nga kush? Nga Albina. E nxiti Albina thua ti? Po. Oh. Pse pranove ti? Miqja e unë nxiti, pse pranove me? Pranova, ti se pesim beta. Po si po pse vazhdove? Si beta. Se vazhdova, unë ula mbeta në vend. Po pse je duke u, di duke u diku. Unë ula mbeta, s'di ç'a thoje. Mbeta i ngrit. I thoje stop po Harrison. Mbeta i ngrit, s'di ç'a bëje. Jo, sërish nuk është ashtu si ti ke thënë, Harrison, ke puthur me Enisën në takim pastaj. Kështu që ky nuk është. Tash që ti me realist. Po sa kot po shef. Po si kot tani ti jep shpresa dikujt kot? Po. Po jo pra se nuk luhet me ndjenjat e tjetrit se është shumë gjë ulët për ty. Dhe pastaj do ndohesh. Është shumë e vështirë për të zbërthyer. Para se të kaloj edhe një herë tek ty, dua të pyes Kastron. Elson dëgjoj, është pak problem sepse unë e kuptoj këtë gjë që ti do të bësh, edhe të dalësh ky burri i fortë që nuk i bëhet fjala dysh përpara të gjithë publikut që të shikon. Po kemi të bëjmë me marrëdhënie të vërteta njerëzore. Mi pra, lutem, mos bëj pak zhurmuese se. Po, nuk bëj. Tani, je në marrëdhënie me një vajzë. Është një përballje shumë e shëmtuar që degeneron nga të dyja palët dhe tani nuk kemi asnjë lloj, unë nuk shikoj asnjë lloj mirëkuptimi apo dëshire për të kuptuar nga ana jote, po thjesht një lloj fodullëku dhe e po mirë, unë s'dua të flas edhe unë. Sa ta mirëkuptoj. Po çfarë ta mirëkuptoj? Po se duhet vetëm mua të mirëkuptoj. A mund të jesh pak më i sinqert dhe më i vërtet? Shumë i sinqert jam i vërtet. Harrison, në arsye që të kanë çuar në këtë përfundim të marrëdhënies. Kam thënë ato gjitha çati përsëris prap tash. Nuk je i sinqert. Po mirë, jam i sinqert për ty. Unë për vete jam në rregull. Shumë mendoj se jam në rregull. Harrison, nuk trajtohet marrëdhënia me një vajzë si klientët në dyqan, më kupton? Pra, ajo ta ka thënë gjithë kësaj kohe, ka një lak, pra ka një mungesë emocioni nga ana jote. Ti je një njerëz që nuk hapesh, nuk të jep ngrohtësi, nuk zbërthesh. Dhe, domethënë, më fal, por ti kur je në një marrëdhënie intime me një vajzë, si shkon ti në atë pikë, nuk e prek, nuk e puth, nuk të qesh buzën një herë, nuk po të gjë mos ma çajallin mua ti po. Jo, nuk ka çajallin. Po dua të di të kuptoj, dhe un kam përshtypjen që këto parin po përpiqet të kuptoj dhe Megi që jo mungesë sinqeritetin vetvete se po gënjen. Po ke këto murin që ne nuk të kuptojmë dot, nuk të deshifrojmë dot, dhe ato gocën e futën një turiel emocionale dhe mendimesh, saqë nuk di ta zbërthej. Neda, okej, okay, kalojmë pak te kjo. Ai thot unë u talla me ndjenjat e tua, i thot Enisës. To janë pastaj unë mendoj që janë gjëra që thuhen nga nerva e sipër kur degeneron marrëdhënia në këtë formë. Unë nuk besoj që je tallur me ndjenjat e asaj dhe nuk dua as mendoj që ajo është tallur me ndjenjat e tua, sepse nuk mund të jetë gënjeshtër ajo që pam në atë ditë në studio me aq emocion, aq energji pozitive dhe aq na mbushit gjithëve me shpresë. Unë mendoj që ato që po thotë Harrisoni qëndrojnë, nuk është në nxehje sipër, mendoj që për momentin, shikoj, njeriu dhe të gjithë vendimet që merr për momentin janë vendimet më të mira që ai mund t'i japi. Në një moment që koha kalon dhe ai rishikon gjërat që ka bërë, ajo sigurisht nuk përbën më vlerë sepse njeriu ka tendencë mbi etese. Ajo e njëjta gjë ndodh edhe në dashuri apo në kapjen e momentit.
praktikisht e thënë më shkurt të gjitha gjërat që ai ka vepruar, qoftë në puthin e saj, ne për Enismu ke qenë sinqert, për Verizon ka marrë vëmendjen e të tjerë. Tashi nëse mund ta marrim që ka qenë lojë apo jo, kjo është një situatë. Tashi nuk ka përcaktime se si do lozi një burr me një grua apo një grua me një burr. Tashi kjo është mënyra, ky është formati, kjo është flirti, ajo lëndohet, ky nuk lëndohet. E gjitha kjo gjë, gjithë kjo vorbull nuk justifikon dot pastaj për të rikthyer. Do të gjy me karrige apo të prek me dorë. Se di për çfarë, nuk jo vetëm që nuk po na bën më përshtypje, por mua po më vjen është bësh bër gati kështu kjo si fjongo në fund e çdo raporti në Shqipëri. Domethënë un ka shumë pak njerëz miqë gjëra e shok që mbajnë një marrëdhënie të butë me ishin e vet apo një marrëdhënie përfundon në mënyrë të qetë. Mua kështu më gjan sikur gjitha marrëdhëniet shqiptare përfundojnë me ndaj shpull në fytyrë. E nisa pse ja ngul syt ashtu dhe e sheh sikur kesh i gjeta në sy. Sa e vëre ai nuk të sheh dot, ti e ke ja ke të ngulur shikimin atë fort. Se ti. Pse s'ja hesh dot syt? Pse e ke ngulur syt në atë fort? E përdorur. Ishte një revolucion i vogël i jot, i fakti që ti ka ardhur në këtë program si një nën. Je përpjekur kaq shumë ta mbrosh pozicionin tënd në atë karrike përpara këtyre djemve. Shumë guximtare i afruar atë djali, e ke puthur para gjithë Shqipërisë, dhe ai tani të thot, unë të kam përdorur? Nuk humba unë, humbi ai. Unë fitova, unë këshu e ndjej që kam fituar. Më mirë herë të savon. Nuk ka nësë dyre një gjë që nga ku t'ja rifilloni më të... Nuk, se nga në shima, se që nuk tojmë... Nuk bëhet fjallë më... Nuk shkoj më... Jo, nuk bëhet fjallë më... Po kërë shikon atë vajzë, mirë, Arison, a kuptojmë atë... A i të mes rrugës, po kërë shikon atë vajzë, ndjenë... A i është nga të meshkë të pikë shqiptarë që të lenë mes rrugës. Unë nuk dua një mashtu që të më lërë mes rrugës. Gjene i që të të mbaj, anës rrugës. Kam për ta gjetur dhe ke për ta parë. Ti s'do gjesh njëri. Sa as njëra s'ka interes për të. Shafshallin mod, jo. A, nëse për jasht, bëtë që duar, s'mi plasë më farë. Mirë. Mos të plasë. Tani për hir të një puthi nuk është se duhet i gjejmë tash me patjetër hati e ribëjmë ta apo një. Nuk është ajo, nuk ka asgjë. Nuk është fare ashtu. Një apati të theksuar nga ana e Erisonit që mua më shqetëson në këtë rast. Nuk shqetëson, s'është shqetëson, edhe mua më shqetëson. Edhe mua më ka ndodhur kjo gjë. Pa pa, çdo gjë që është më. Tani Castro, kemi një vajzë që është shumë e lënduar në Poçan. Ne tani kemi shumë El Castro, më çfarë ke parë në këtë program? Nuk besoj që ka qenë aq të mëshme sa për të parë këtë reagim nga ana e Erisonit. Po ç'do të bëjmë, lak ndodhi me ekin, ndodh, ku ndodhi kjo gjë? Unë ndua një grom shumë bot. Kaq. Miru pafshim, të shë jo po e rrisonim. Që të flëtëroj e rrisonim? Që shpikit i dalin nga to vesht të shë i rrisonim. Atëra, nuk dojnë të më e kjesh e rrisonim, e përdori, është format e përdori mi me gjithë. Më e përdori mi do të qefë e përdori, e mori vëmë, në këshumë dodi, ajo u lëndua, ajo ja fëtë shpull, miru pafshim. Kaq. Jo po ta shih me rison futuro pak, rison si do bëj. Është më e thjeshtë gjëra se çfarë, se ç'i bëni ju gratë. Ja të dosh. Ujë rrotulloni, shkoni, bëni. Jo më ka stom. Do do nxjerrin dhjam na plesh të sa më vesh. Fakti që dikush thot diçka me zot të lart, edhe me duar të ngritura nuk do thot që është ashtu. Jo, edhe lutem. Se pretendova këtë. Edhe të lutem. Do të thotë se ç'i bëni ju gratë, çfarë do të thonë se ç'i bëjmë ne. Ja, pra se ç'i bëni ju gratë, tash që doni gjeni me patjetër një gjë tash e hajtë ribën, po unë kuptoj, po unë kuptoj që ndrimin aty. Çfarë ndryshimi ka ky Erison? Çfarë po bën ky Erison? Ata kuptoi pak të djalin unë që u puth para 3 javë se sot po ta përdor. Çfarë sa i sa i po mos e thoni ka që motiv, ka që puthi ishte tash një puthi. A më lejohet mua ta kuptoj pak çfarë ndodhi me një vajzë, një djalë që mua më dhan këtë imazhin e një dashurie potenciale. Po kush cilësh problemi që ti s'po kupton dot se kush është mes apo s'po kupton dot Erisonin. Po, dua ta kuptoj, a mundem ta kuptoj pa u etiketuar si pun grash që i bëjnë strumbullar gjëra, se unë nuk e besoj Kastro, them drejtën që ai çuni që mendoj që është një çun shumë i mirë dhe shumë i rregull, e ka përdorur këtë gocën. Kurr nuk e besoj. Dhe mendoj që hëngri këtë shpullën dhe flet në këtë formë.
Kjo është perceptimi im allagrash, më kupton? Të tashi, ajo po qanë, ajo rria aty, se kur si shte interesi i vetë. Po qarë dhe të bëjë, qarë dhe të bëjë? Po minimalisht jetë njeri, jo kastro. Qa njeri, qarë, pëse kushe bënë kafën? Se qarë dhe të bëjë, qarë, kastro, jeta nuk është shko në shkarë me i femë. Qarë dhe të bëjë a imi, qëkoj t'i thoi asaj më fale, po t'a puthi atë. Jo, jo, fa. Qarë dhe të bëjë pra? Këto pra dua unë t'a kuptoj. Ta them unë më qarë. Unë nuk bëjë sugjeroj ati të bëjë diçka. Unë doa ta kuptoj Harrisoni kush është dhe çfarë ndodhi këtu. Ky çfarë do të bëjë ky prekë, sa dhe ky çofi atë. I bashkoj Megit vetëm në një pikë ku thotë se po një njerëz përballë të qan, jo, lëre një njerëz që ai ke puthur para 3 javësh. Po, një njerëz qan, lëre të çaj. Një njerëz, një qenie njerëzore, lëre nisën, të më çaj përballë dhe ti ta bësh emra mirë të më hapë barku. Është shqetësuese për mua. Nuk ka lidhje që jam grua apo që apo nuk do isha grua. Për mua s'është donë ta për ty. Kupton? Okej, mirë. Tani, mirë, shumë mirë që Harrisoni fatmirësisht gjithë gjëra janë në transparencë të plotë me publikun dhe ne jemi përballë qindra mijëra njerëzve që na ndjekin dhe shikojnë qoftë versionin e Enisës, qoftë versionin e Harrisonit, edhe këtë heshtjen e Harrisonit edhe indiferencën e tij dhe dhimbjen e Enisës. Unë thjesht në këtë rast pa dashur ti vendos fajin as kujt. Mendoj që do kishte qenë pak më korrekte që Harrisoni ishte thënë Enisa thjesht s'mpëlqen dhe s'dua të vazhdoj me ty. Megjithatë kjo nuk është marrëdhënia ime dhe këtë gjë nuk e vendos unë. Mua më vjen shumë keq se ju keni qenë një nga marrëdhëniet e para që ne kemi patur në program dhe është pak e vështirë për ne që jemi këtu sepse ndodh që të kaloshim para paskenë dhe shikon Enisën që është e mërzitur, Harrisonin që është pak i stepur. Do të thonë janë situata që ne i shikojmë jo vetëm në program, por edhe kur dalim që këtu dhe kuptojmë që vërtet janë ndjesi që i shoqërojnë këto vajza dhe djem edhe jashtë studios. Megjithatë mua gjithashtu më vjen shumë keq për mënyrën se si është zhvilluar përballja mes të dyve dhe fakti që ne nuk mundëm të pak të kishim një komunikim normal, mbase kështu është jeta dhe këto janë gjërat që ndodhin edhe jashtë, por do të kisha preferuar që ne këtu të kishim pasur një komunikim pak më korrekt. Nuk e di dhe mbetem në pritje të një vendimi nga produksioni në vazhdimësi të programit për gjuhën e përdorur dhe për dhunën verbale nga ana e Enisës në këtë rast. Megjithatë, duke u shkëputur me dhimbje nga ky çift i vogël, po themi që po krijohej në program, na ngelet për t'ju parë të dyve me shpresë në njohje të tjera brenda programit. Dhe pasi unë mbaroj këtë diskutim, ne do të kalojmë në një tjetër moment të përputhen. Dhe ajo është një takim tjetër. Albina ka vendosur që të dalë këtë javë në takim me Vedatin. Pak e çuditshme, megjithëse Albinën e kemi parë në dy situata shumë intensive me Redin, ajo zgjedh të dalë në takim me Vedatin dhe Vedati sigurisht pranoi në gjithë madhështinë e tij. Albina, pse zgjodhe Vedatin për të dalë në takim? Po, e kam parë më të përshtatshëm për pjesë karakterive datin, se sa gjithë çunat që kam dalë. Edhe thash pse jo ta shikoj dhe në një takim të dytë, se çfarë do më ofrojë. Po ti Vedat si e prite këtë ftesë të Albinës në këtë pikë që kanë ardhur gjithë ngjarjet në program? Unë e prita me shumë dëshirë dhe me tregu atë vazhdimin që e kisha me Albinën, me tregu siguri se një vajzë si Albina ka nevojë për një djalë i cili jep shumë siguri. Me vepra, jo me fjallë, me diçka që ka i pëlqenë, asaj mi a plëcu të thjeshtësisht. Okej, okay, atër do shikojmë pak takimin tani, kalojmë direkt e këpjesa e parë për të pare dhe stilet e Vedatit. Town to... Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje. Të kanë sjetu ke klinika ime, o Vedat. Qa përndu kërë isha si e? Mirë, falem tjerë. Edita. Si ke qërë në gjenu? Mirë, do kërë isha, mirë. Po ullë e në gjenu, të e bashkoni ande. Mirë. Si të lojnë atë kërë vetë të në tisë. Ikë. Sot për fat më kanë ardhur maskerina dhe kam vendosur të zgjeroj nofullën sipër tu tek Diana Dental, tek klinika më e mirë. Siç e shikoni, kjo do jetë diferenca e gojës time.
Gjithashtu vjen edhe shoqëruar me një kontratë, e cila është çdo gjë e garantuar me muaj, se si do bëhet lëvizja e gjithë nofullësimit të sipërme. Tani do vim aplikimin apo jo? Perfect. Nuk duken fare që janë të vëna maskerinat, edhe nuk janë shumë të rehatshme në qapjen e gojës. Si po të ecëm në përputhën? Mirë, mirë. Ja kemi bërë edhe zgjedhjen e duhur për me ardhur në vend tek ti. Edhe dim që dentisti është problematik për të ndrru. Dhe unë e kam bërë zgjedhjen e duhur, mendoj, dhe të ti dhe të zbardhoj dhëmë të një. Me që se jam shumë detajes për dhëmë. Cila nga gotat është e preferuar e jote? Më të majtë të është? E duke për sjellë me vëmendje, me sjellë në qërë shikaj. Momentalisht është ndështë ala herët me gjithë ato rastat që kam ndodhë, po të qalon pak surprizë kohës. Do marrë kohën e durë për t'i njoftë, me ndoj gjithat. Tani do njësim e procedurën e zbardhimit të dhëmëve. Okay. Do vendosim si fillim hapsin e gojës. Hala se keni sosën. Erdhe? Unë edhe krita para juve. Doktor Diana e keni... Jo, jo, se dhe me mbarë ua. Shikojnë që... Wow, zbrejët, heq. Nja maskerina do shofë është totalisht tjetër nofull, ta një nofull më të bukuar. Po, kështë që je mirë, po do alama. Por kam të më bojë mirë, tja, ka mu si me ditën. Për ty, ma. A, për të se, a dyshon të ti për këj zbardove dhe. Po ti më ke pru këtu na, ishte shumë... Në të ke me mira, se do atë jesh me mirë për mua. Wow. Kam marrë vetë datë e bërë zbardimin. Zgjedhje e duhur? Po tani, ke dyshime ke zgjedhjet e mia ti. Ndoshta. Ste? Kjo ishte një... Qa lëmë gomare tek zgjedhjet e mia? Mirë, tani ke bërë një zgjedhje super fantastike, po... Si te ti? Shumë bukur. A kishe ndjeshmëri? Pëlqen? Mm-hmm. Dorën e lehtë për zotën, nuk e kam një fare, heq, kështu që... Faleminderit për këtë mendim që e ke menu, po mendoj që kjo zgjedhje... Po, ti si person, në tas të te mjerë për dëmbët. Kjo zgjedhje kapi pak me emocione, me murmet mira, mendoj se më kipo pak i neverit, edhe për me më qetsu pak, apo ishte një zgjedhje vetëm... Po, pse ke ishe me nerva me mua, ti që duhet të qetsu? Isha me nerva, gjo normali që isha me nerva. Pse? Qish, pse? Ku, t'kam lënduar unë ty? Nuk e di pse këta konkurrentë tani lënë gjithë punët për t'i bërë nëpër takime, por sot Albina dhe Vedati kishin shkuar në një klinikë dentare, tek Diana Dental Clinic, sepse sigurisht kujdesi për shëndetin oral është shumë i rëndësishëm, por Albina duhet vendoste maskerina, që nuk dallohen fare, më i besoj edhe kur flas, edhe janë super të rehatshme. Nuk e falenderoj. S'ke asnjë lloj sekreti, domethënë. Jo, fare, edhe nuk janë të shikueshme për të tjerët. Po çfarë pret? Perfect. Nga maskerinat? Po pres të zgjeroj pak nofullin se e kam pak të ngusht edhe tash pse jo, ta qoj edhe Vedati me që është një kritik i mirë, ta shikoj edhe vetë ai të vizitohet për vetë në vetë. E kishe vetëm problem kështu estetik apo edhe funksional? Pra kishe probleme jo, me vetëm, kash? Vetëm perfekcion më shumë. Okay. Jo. Oh, do na vrasi perfeksioni. Bravo Albina, mezi presim të shikojmë rezultatet e tua, ndërkohë që Vedati përfiton për të bërë një zbardhim dhëmbësh. Na buzqesh një herë. Si më si shtyra direkt. Duhet të rikujtojmë që në Diana Dental janë pajisjet më revolucionare për kujdesin e dhëmbëve dhe mos harroni që deri në fund të dhjetorit keni me 30% ulje maskerinat e Albinës dhe drejtimin e dhëmbëve me Tela. Kështu që nxitoni, ndërkohë që ne i rikthehemi takimit të dy zogjve tan. Takimi u duk shumë i mirë. Shumë i mirë. Tani do më thuash pak çfarë zgjedhje është Albinës, nuk të kishe pëlqyer ty, tamam. Zgjedhjet e Albinës? Po. Po me Redin, po masi që shikova edhe emisionin komplet, sjellja e Albinës ndaj Redit më pëlqev shumë.
Meqenëse zgjedhja nuk më ka pëlqyer ndaj Redit, nuk më ka pëlqyer te çantat që e pranoi çantën, po ndoshta ishte një mungesë e vedati që urdhësh të reagoj në atë moment. Po edhe mbreti pranon dhuratat tash mos ia fut kot. Po i pranon dhuratat, po jo në atë mënyrë. Ne kemi martuar vedati mos pranojë. Po kritikat për me. Jo në atë mënyrë. Problem të Albinës që Miki ka qep mi bëj gjërat me ujë. Problem tëndin që nuk reagove. Si çan bo. Ndoshta urdhësh të reagoj mos më pranuan në atë moment. Në atë moment ndoshta thot prapë. Ishte një gabim i jemi që e bona që urdhësh të reagoj, ti kanë thënë Albinës që jam këtu na. E bon atë një gabim që e ka pranuar çon. Si do e kishe bërë ti këtë? Po ç'është gabim më bën? Do ja kapsha çon do të thosh na sash për fillë çka. Kur Albina e pranoi dhuratën e Redit. Po ishte momenti i duar Redi, çka ka të thonë më bëj aty me ulja ato dhomat aty për reklamë. Unë vi paguaj kesh aty nuk bëj reklamë, as pranoj fare nga asnjëri. Mirë, Redi. Po mirë na vlerësoj reklamën. Pranoj as ulë, ke bën dhomat me ulë. Ai ishte blogim nga parë ti. Atë pra boje me lek aty, çon apo kot. Po vajtet për të bërë dhomat aty, bëhet vetëm zbardhim që bën 150.000 lekë. Po kuptoj çka do të më thonë ajo na. Ai bëhet pak në 3 seanca, se 3 seanca bëhen për zbardhim dhomat. Po sikur shkon nevojë vetëm në seancë. Jo nuk bëhet. Po aty e çoj Albina, Redi aty e çoj Albina. Redi ai ishte dhurata ana ime. Nuk ka lidhje, se edhe unë unë isha i ftuar këtë rast. E kam të madhe, bëda unë herë. Kastro. Po kam një çështje të brendshme, se tani ky takimi hap gojën, domethënë nga eksperienca personale, një raport zhvillohet, në fillim puthet, bëhet, dhe një moment që shkohet në krevat, e kështu me radhë, do më dhënë, da nga dalë, duke u zhvilluar, hapen edhe ato hapësirat e intimiteti, do më dhënë, fizik, në rrasin konkret. Goja është, mendoj një ndërpjesët më intime të mundshme, dhe në takim të dy të hapja gojën asaj që delë, mua do më kështë e vërë shumë siklet, me thënë drejtën, sepse, për shumbull, për ta bërë pak më gazmore gjëndë, një çift duke rritur në këtë intimitetin që thash, në vjen një moment që se ka problem për shembull nëse të dy janë në një krevat edhe dikush bën gazra për shembull. Unë ende për shembull nuk jam në fazë me gazrave, sado që kam një jetë me gruan. Ata të dy janë. Ata kanë kaluar gazrat të gjitha dhe janë direkt hapë gojës. Gjë që kjo sa të ndihmon. Po se pasun atë se ishim me dhoma veç kur. Jo, nuk bëri kastra, nuk bëri. Ta flen në krevatet të ndara. Nuk e ha pas gojë. Është ai rast Kastro. Unë do të isha në siklete me pak fjalë. Ja, ja. Tani Kastro, nuk e di a ishe i vëmendshëm ti, por këtë takimin e përcaktoi Albina. Dhe diçka që ju nuk e dini ose mbas edhe e dini vetati, zakonisht në këtë program ka qenë djali që gjithmonë thotë do ta çoj këtu, do bëj këtë gjë, unë dua të bëj këtë, e në situatën e rrotull. Me përjashtim të këtij rasti me Albinën, vetati tha ka zgjedh Albina. Tani vetat, ky ishte një kompleks i yti pas diçka që ka ndodhur me Redin, ti do mos të kesh më barrën e përgjegjësisë që ti bëre këtë takim dhe ja lën dorë Albinës. Ku jetë flasë është? Jo, është ndoshta nuk e pritja që kjo, se zakonisht unë e baj ftesën dhe nina ma shumë siguri kur i kam gjitha rrëthinat në dorë. Albat, lutam.